300 është numri aktual i subjekteve të regjistruara pranë dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, e cila sipas drejtuesit të saj, Albanisteri, ka hyrë në një fazë të re që ka si kryefjalë bashkëpunimin. Dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrës tashmë ka hyrë në një fazë të re të zhvillimit të veprimtarisë së saj. Ne kemi pasur disa takime ndërkombëtare në Itali, në Kipro, dhe në Greqi, në marrëdhënie me dhomat të tjera, dhomat e tjera, si në dhomën e Bergamos, dhomën e Peskarës, dhomën e Brindisit, duke lidhur marrëveshje bashkëpunimi, binjakzime, me qëllim përthithjen e investimeve, apo rritjen e interesit të bizneseve të huaja për të investuar në Shqipëri, apo organizimin e konferencave, B2B ndërmjet bizneseve shqiptare dhe bizneseve të huaja. Një nga drejtimet kryesore ku po punohet është eksporti, i cili ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë në rritjen e bashkëpunimit të operatorëve, jo vetëm në nivel kombëtar, por mbi të gjitha në atë ndërkombëtar. Rritjen e bashkëpunimit ndërmjet subjekteve dhe bizneseve shqiptare për të eksportuar dhe për të prodhuar, po themi, për të çuar produktet e tyre në vendet të Bashkimit Evropian. Më konkretisht, për shembull, ne kemi një panajër që do të zhvillohet në Riminin në vitin 2000, në majt vitit 2020, që është një panajër gigant, në cilin ne do të marrim pjesë edhe si anëtar të Forumit Adriatiko-Jonian, me bizneset tona përfaqësuese nga Shqipëria, të cilët do të mund të ekspozojnë atje dhe mund të lidhin produktet e tyre, të lidhin kontrata ndryshme për të shitur produktet e tyre në fushën e frutikulturës, perimeve dhe fushën e bujqësisë në përgjithësi. Duke u ndalur te projekt ligji i fundit që ka në fokus formalizimin e tregut, numri 1 i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës shpjegon se është në fazën e konsultimit. Ligji për faturën dhe sistemin e mërtërimit të qarkullimit monetar, apo ligji për fiskalizimin, apo për formalizimin e ekonomisë, po themi, është një projekt ligj që qeveria shqiptare e ka nisur dhe është në fazën e hartimit dhe aktualisht që po flasim është në fazën e konsultimit. Ne para disa ditësh patëm një takim të gjithë kryetarët e dhomave të 12 qarqeve të Shqipërisë bashku me kryetaren e Unionit të Dhomave, Bashkimit të Dhomave të Shqipërisë, me ministren e financave, ku vendosëm një urë bashkëpunimi dhe një mënyrë bashkëpunimi dhe konsultimi, ku ne i parashtruam kërkesat tona konkrete në lidhje me dhe objeksionet tona në lidhje me këtë ligj. Njëherësh, zoti Steri nënvizon se ndonse procesi i konsultimeve do të zgjasë, projekt ligji mund të krijojë kosto për biznesin e vogël. Presupozohet që mund ta ngarkojë biznesin e vogël për sa i përket kostove të tjera anësore shtesë, për shembull. Një sistem monitorimi është sistem elektronik monitorimi, edhe po flasim për bizneset vogla. Një biznes i vogël do të duhet që të ketë, po themi, i furnizuar me shërbim interneti. Një biznes i madh nuk e ka këtë problem sepse janë pothuajse të gjitha të konsoliduar, por një biznes i vogël e ka kosto të shtuar. Pastaj duhet të kuptuar, por kjo është thashë është në fazën e studimit të nxjerrjeve të kostove shtesë dhe vetë ministria ndoshta nuk i din akoma, apo është në fazën e konsultimit me aktorët e interesuar të fushës, duhet parë më konkretisht sa prej kasave aktuale janë të përshtatshme me sistemin e ri, me këtë sistem të ri që ne po diskutojmë. Duke i dhënë zësh shqetësimit të ngritur nga subjektet që operojnë në qytetin bregdetar, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës thotë se mungesa e fuqisë punëtore të specializuar i penalizon sipërmarrësit. Shqetësimi kryesor vazhdon të mbetet fuqia punëtore specializuar, formimi profesional i fuqisë punëtore, sepse fatkesisht tash gjithmonë është ajo tendenca e njerëzve që ka shumë emigracion dhe aktualisht që po flasim mungon fuqia punëtore e specializuar, kuptohet, sepse mund të ketë njerëz që duan të fillojnë punë dhe nuk gjejnë punë, por njerëz të specializuar, të profilizuar për proceset ndryshme dhe si kërkojnë bizneset, domethënë është shumë e vështirë gjendet aktualisht. Dhe kjo është një ndër piksynimet tona kryesore me qëllim rritjen e mundësisë së trajnimit, krijimin e aplikimin në projekte të ndryshme, qoftë edhe me donator tuaj, dhe ne ke kjo fushë jemi shumë të fokusuar, kemi aplikuar në disa projekte me donator tuaj të Bashkimit Evropian,
qoftë projekte rajonale të zonës Adriatikut apo të Ballkanit, por qoftë edhe projekte edhe më gjerë të zonës Mesdheut, me qëllim hartimin e politikave dhe studimeve në lidhje me zgjidhjen e këtij problemi, që është problem kyç sot për sot. Dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrës ka si qëllim krijimin e një klime bashkëpunimi për të nxitur dhe motivuar subjektet që operojnë në qytetin bregdetar.